Nesër më 28 qershor do të festohet festa Kurban Bajramit. Për këtë fest, si ritual kryesor njihet thirrja e kurbanit. Edhe si vjet për këtë ka pasur shumë interesim të lartë të qytetarëve Ferizajas, të cilët të hollat e tyre i kanë dorëzuar në KBI në Ferizaj. Më pas shpërndarja do të bëhet prej Këshillit Qendror të Bashkësisë Islame. Një kurban ka vlerën e 160 euro. Kurbani është një prej detyrimeve ose në terminologjinë islame vajib, për çdo musliman i cili posedon kushtet materiale edhe është i moshës madhore. Prandaj, duke u nisur nga ky fakt, interesimi i qytetarëve, i besimtarëve për kryerjen e këtij obligimi është jashtëzakonisht i madh, duke pas parasysh edhe provuar nga viteve të tjera, një pjesë e madhe e orientojnë kurbanin në institucionin e bashkësisë islame. Duke ardhë në zyrat tonë ose në përmes i imamve që i kemë teren që janë pajisur me ato fakturat, blokat, edhe në përfshatra, në për gjitha pjesë dhe mund komunës tonë, i paguin për bashkësin islame. Në dërsa një pjesë tjetër e besimtarve e realizojnë drejt për së drejti duke prerë vetë kurbanin. Pra nda interesimi është jashtëzakonisht i madh, i knaq shumë është, edhe lusim Zotin fuqiplot që t'u pranon në jetët e tyre edhe sakrificën e tyre. Për këtë vit shumë është 160 euro për kurban. Me këtë rast u dha edhe mesazh urimi për këtë fest. Në emërn të Këshillit të Bashkësisë Islame, gjithë besimtarëve dhe besimtarëve u urojmë festën e Bajramit të Kurbanit, me shpresë se i madhi Zot do t'u pranoj sakrificat e tyre kurbanat, haxhinjeve të cilët tani veç janë në vendet e shenjta duke kryer kushtin e pesë islamin, të pranoj lutjet e tyre, haxhin e tyre që kanë ndërmarr, shpresojmë që kjo fest të kalon sa më mirë në mesin e popullit tonë me vizita të ndërsjellta, duke ndihmuar njëri tjetrin, duke i kujtuar skamlorët, duke i kujtuar jetimet, gjithashtu duke i kujtuar ata të cilët kanë dhënë jetën më të shtrenjtën për këtë vend dëshmorët tanë, dhe shpresojmë që kjo fest të na gjej edhe më të bashkuar, edhe më të afruar pranë njëri tjetrit, dhe krenë fund luz Zotin fuqiplot që në familje tona të mbretëroj dashuria, harmonia, respekti. Namazi Kurban Bajrami do të falet në ora 5:38 të mëngjesit.